Policia italiane nuk ndalet të goditur i sërish krimin organizuar shqiptar në vendim Qin, kur ka arrestuar Zamir Dajçajn, 43 vjeç, një eksponent i rëndësishëm i familjes mafioze Ala Macarota, që vepron në komunën Barcelona Pozzo di Gotto në provincën e Mesinës në Sicili. Shqiptari Zamir Dajçaj, i njohur me pseudonimin Bossi Zana, ishte i dënuar në vitin 2014 me 12 vjet burg gjatë hetimeve të operacionit Gota Pozzo 2. Në arrestimin e tij u përfshin trupa të shumtë të policisë italiane si dhe reparti ajror i policisë së Catanias me helikopter të tij. Zamir Dajçaj fshihet në komunën Case Bruçate në provincën e Mesinës, në një banesë buzëlumit Mazara. Banesa e tij, e ndërtuar me kushtet më të mira për të jetuar, rrethohej nga rreth 60.000 pema, grume dhe pemë ornamentale të kuruara mjaft mirë nga vetë shqiptari. 43 vjeçari Dajçaj është një antar i rëndësishëm i kësaj familje mafioze, emri i së cilës është mjaft i njohur në territor.